Nga politika varet e ardhmja e vendit, doktor. Varet mirëqenia jon. Se që jetojmë në mirëqenie, kjo dihet. Atë pjesën e dytë e morëm. Po që të jemi më të mirëqenur. Punë qenur. Punë qenur e morëm qenit. Po atë pjesën mirë nuk kam pa gjë. Doktor, urdhra. Pa politik nuk shkohet askund. Shkohet ose shkohet. Politika është sekreti i çdo gjëje. Po ti kesh mirë punët politikisht, jeton, je më i lumtur, doktor. Ti flet për llogaritë nordike, se këtu kanë jo. Po, po, doktor. Që se po të thoja që në fillim, se nisa me që nuk e kuptova pse më nisa. Ka gjë, nuk ka gjë. Bëm mbledhjen e dia. Jo, gjithmonë mbledhje. Po. Jo, mbledhjen tonë, unë mbledhëm rreth 20 deputet, duke qenë se kemi braktisur kuvendin, nuk shkojmë atë, atje. Keni bë parlament paralel. Kemi parlamentin ton. Paralel. Si shpirt, po. Po pse kështu apo e keni zakonin? Kemi jetën ton mondane. Po, çfarë ke? Po shkoni atje ku është për shkollë. Ja. Aty. Madje, kryetari ynë, doktor, dje në mbledhje. Radha kryetari ka 4 apo? Jo kryetari, jo lideri shpirtëror, kryetari de jure, ai që është me letra, doktor, ai që firmos në fund fare. E firmos, po, ashtu është. U tregua tepër bujar me qeverinë tia. Se çfarë bëri? Do t'i dëgjosh pak shanset që i ofroi lideri i opozitës qeverisë? Ja ndiqje pak, ndiqje. Protesta popullore të shtunës ishte një shans që ju dha qeverisë për të reflektuar. Një shans. Shans cilin qeveria po e shpërdoron me një verbëri të pashembur. Amendamentet tona, amendamentet e opozitës janë një tjetër shans për të evituar më të keqen. Do të donim që qeveria të mos e shpërdoroj edhe këtë shans me verbëri të pashembur. Pa, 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 pa. Po flet për këto 31 amendamente, doktor, janë amendamente këshu në ajër, se në kuvend nuk kanë dorëzuar gjë. Me tënë, kam bërë ca amendamente për buxhetin edhe për paketën fiskale, po vetëm i kam prezentuar se, po duhet i qosh në kuvend, duhet i dorëzosh, doktor. Dakor, me letra, me letra, këshu, të shkruar. Ky ka mor leje dhe ka folur me radhën trekarike e katër, se e ka thonë gjë tjetër. Që ka thonë më? Radha trekarike e katër, lideri shpirtëror? E, ishi. Që ka thonë më? Largimi e Diramës është një emergjencë kombëtare. Është, Molani, është. E ka thënë këtë? E një gjë. Jo, e ka thënë këtë. Do me thënë zero shanse, Rama. Se utova fare, më fali. Se këta të njëtë nuk po rakordohen me njëri tjetrim duket. Largimi e Diramës është një emergjencë kombëtare. Është, më të keqen, është. Si nuk qenë ka? Është, është. Se Basha nuk është rrugëve durë, se posë more leja diku aty. E dëgjon çka thon lideri ynë shpirtëror? Si mund të devijosh nga filozofia e tij, ha? E dini zoti Basha që si është ajo shpreha, delja që ndahet nga kopia? Abuzon seksualisht bariu? Oh, shkurtë. Kujdes se po devijon, po mban një linjë ndryshe nga ati shpirtëror. Pra, ka investuar gjë tjetër ai? Ai thot, largimi i Dramës është emergjencë civile, pa? Ah, kombëtare. Emergjencë civile. Ka ndodhur përmbytje. Ndërkohë nga ana tjetër, zoti Bashka na jep ka dy shanse, që janë të shanse të rrozohet. I ka vdek nona ti muhabeti, thua. Dakord. Të kjo ajo që u mblodhët ju, 20 deputetët. Po, ka bërë një monolog. Monolog, s'u kujtoa atë. O zot, o zot. U kujtoa atë, ajo është shumë e bukur ajo që ka shkruar aty Basha, monologjet e si se ka marrë dhe emrin tani. E po monologjet e vaginës tani. Ore, e ti që e ka bërë Regjina Altibasha, po unë po flasë për një tjetër monolog. Po flasë për monologun e radhës trekarike 4, si që quan ti, e ati ty në tonë shpirtërorë, si që quan unë, e liderit historik, e të madhërishmit, e më të mirit, më të bukrit, më të bukrit jo, po s'ka problem, më të zgjuarit. E, se ingritet, për i qikë për ingret turbe ti. Një super monolog, doktor. Ore, mirë, më dakord. Ore, u folë gjë për një budgeta, një gjë. Jo, e pëse të flitej për budgetin? Jo, po themë... Ja, ma, foli për Spiro Kolekën, tha. Për kam dhe? Për Spiro Kolekën, foli. Që i ka qenë një inxinjerë? Për Kristaq Ramën, foli. Për një sekundë, Kristaq Ramën ka i skulptor, shmu ka ima dhe. Shmu ka ndër njërë me dajën e filonit, me kushin e filonit. Pasaj... Të drejt ke, doktor. Se erdhen festat. E, ku do t'i vej lullet aji, ku do falet? Aty të kë vepra e Kristaq Ramës do t'i vëtë të anjimu hiponerva, doktor. Duhet të flasë shqip, doktor. Jo, jo, në fakti nuk flasë shqip, ti flasë shqup. Shqup? Se kërën e sa flasin shqip, sa flasin shqup. E di.
ti, doktor, e ti. Unë shqup në dorë të flas. Të e di, doktor, për deri sa mbaj këtë flamur në dorë, flas shqup në shumicën e kohës, por tani dua të flas shqip, duhet thënë sa gjëra troçh, pastër dhe shqip. Mbaj mend, doktor, që fëmirin time e kam kaluar në diktatur. Pa. Dhe dëgjoja rëndom që i bëj biografia të tjerëve. Pra, filanit i punon mami këtu, i punon babai këtu, ka një gjagja, po. Do të thënë, në diktatur nuk të linin që ti të formoheshe si njeri. Jo të formoheshe, të formonin. Po, të formonin, doktor, sepse të bënin biografin. Pra, kështu funksiononte. Në ditët e sotme, unë mendoj që nuk është portreti i Enver Hoxhës problemi, ai portreti që disa i tharë të Enverit, të figurës e Enverit e nxjerrin her pasere. Është vepra e gjallë që ka lënë Enver Hoxha, ai që duhet vërtet të përbëj problem për popullin shqiptar. Duhet. Sepse në vitin 2014, ekzistoi ende Enverist. Po le të ketë punë të tyre janë. Që çojnë përpara veprën e tij dhe merren me biografinë e tjetrit. Merren me çunin e Spiro Kolekës, merren me çunin e Kristaj Qeramës, merren me ai problem re. Ha doktor. Sekretar partie kam qenë absolutisht në vitin 1970 e fundi 78 fillimi 79. Po nuk vjen mirë ta përmendi këtë gjë. Ky është problemi që larg, si thon, larg vetes time. Jo, larg vetes time çdo gjë. Kurse biografinë tjetrit ne ja bëjmë shumë mirë. Dhe ky rast është shembulli më klasik, doktor, që tregon se si enverizmi ekziston ende në Shqipëri. Ore, ra komunizmi, po janë komunistët, more. Me pa fjalë, pse i bie ka gjë. Ja, pra ke shembulli më klasik. Ra komunizmi, po jo komunistët, ka akoma. Kështu që sa të ekzistojnë ende vërdall të tillë enverist që e mbajnë gjallë veprën e tij, Shqipëria jo se s'do bëhet, se normalisht do bëhet, por do ketë ende shumë llafe, po se si dhe ç'a, nuk e di. Kto janë reminiscencat kaluarës, doktor, që do na duhet kohë që ti si thuhet, ti më njanojmë, ti heq apo nuk do heqim dot, ë? Mama let jetë aty ama. Po mëma se nuk mund të bësh tani politik në vitin 2014 duke i bërë biografinë tjetrit më. Çka ka qenë gjyshi yt? Ka qenë spion, e kupton, është skandaloze kjo. Por nejse, doktor, un po jap publicitet më mirë se se e bën e tell. Prit ta kapim, ta jap publicitetin si nga shupi, ë? Ja, jap si nga shupi. Të vlasim shqip apo shqup? Shqup. Ta rëzojmë me protest. Apo t'japim shans? Ta rëzojmë me reklama, po. Publicitet.